Uroj suksese. Faleminderit, miru, Mirupafshim. mirupafshim, mirupafshim. Alo, Alo, si jeni? mirë, si jeni ju? Mirë, unë jam Agron Shehaj. Kush ma ka çuar një mesazh më duket? Unë ta kam çuar mesazhin, po tani po marr dhe në telefon, sepse dua dua të kërkoj mbështetjen tuaj, sepse është shumë e rëndësishme që në datën 11 të votojmë për ndryshimin. Po patjetër, atë po presim edhe ne. Si do ta ndryshojmë? Ta heqim këtë regjim që kemi. Dakor, po me vota man. Është shumë e rëndësishme. Po, po E- pa votë nuk bëhet gjë. më. Numri 10 Agron Shehaj Partia Mundësia. Atë do bëj. Numri 10, Partia Mundësia. Agron Shehaj jam, si ja kalon? O, si jeni? Mirë, çka ke bërë ti? Mirë ke qenë? Po shkon fushata. Mirë, mirë, jam me fushat, tash të bëj ndonjë telefonat edhe vet. E thënë drejtën i pari që e bën të, e Aha. uroj shumë suksese. Shumë faleminderit. Faleminderit për ty. Alo? Përshëndetje, si jeni zonjë? Mirë, ju. Mirë, mirë. Agron Shehaj jam.